Falëndrimi takon Allahut xhaleshanehu. Allahun e falenderojm, prej Allahut ndihmë dhe falje kërkojm. Përshëndetjet, salavatet, selamet qofshin mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi mbar besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e pejgamberit alaihi salam deri në ditën e fundit. Fjala më e vërtetë është fjala Allahut xhaleshanehu, kurse udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Veprat më të këqija janë ato të shpikurat. Çdo shpikje është bidat, çdo bidat është humbje. Dhe çdo humbje çon drejt në zjarm të xhehenemit, Allahu na ruajt nga zjarmi i xhehenemit. Vëllezër të nderuar, ne sot inshallah do të arrisjellim një temë e cila do të jetë për disa hutbe dhe që ka të bëjë me udhtimin e muslimanit drejt lumturisë. Neve dim se çdo besimtar, çdo musliman është me probleme, është me telasha, është me halle të ndryshme. Dhe ato jo që po paksohen, por dita ditës ato vetëm po shtohen. Me sa njerëz rrim, çdo kush t'i shfaq hallet e tij dhe kanë të drejtë. Kushtet ekonomike, pasiguria, shqetësime të ndryshme e të tilla e të tilla. Andaj çka është ajo e cila neve na humb lumturinë? A thu vall, vetëm ne jemi të lumtur e shoqënia që na rrethon nuk e ndin kë lumturi, apo vetëm ata janë të trishtuar dhe ne jemi të lumtur? A është lumturia diçka individuale apo është diçka kolektive? Kret këto probleme, shkaktar kryesor, vëllezër të nderuar, dhe që është tema jonë e sotit, shkaktar kryesor është inati, zemrimi. Për të qenë i lumtur besimtari duhet ta largoj apo duhet ta menaxhoj zemrimin, duhet ta largoj inatin. Ka thonë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, zemrimi është një prush të cilin shejtani e hudh brenda njeriu. Ai është një prush që merr zjarr në zemër. A nuk e shihni si skuqet fytyra dhe i fryhen damart? Ne sot jemi shumë dëshmitar të zënkave dhe shamatave të shumë njerëzve. Dhe kret kjo si pasojë e nervozizmit dhe inatit dhe mos menaxhimit të mirë të nervozizmit të tyne. Nervozizmi të cilat i shkakton pastaj fjalët, të cilat i ndajnë vëllezrit nga vëllezrit, i ndajnë burrin nga gruaja, çon deri te përleshja mes vëllezërve, çon deri te vrasja, Allahu na ruajt, kret këto si shkaktar që mos menaxhimi i mirë është zemrimi, zemrimi apo inati. Një burr e kishte një djalë i cili ishte shumë nevrik, ishte shumë i nervozuar. Dhe ai çdo ditë e sillte një fesad, një telashe në shtëpinë e tij, në saje të nervozës që e kishte, në saje të inatit që e kishte. Dhe një ditë e këshilloi ky baba, e këshilloi këtë djalë dhe i tha të hiqet prej këtij vesi të keq. Dhe djali vendosi. Mirpo, për me vërtetu që po largohet nga ky vesta, të merë një dërras dhe të ngul goshta. Sa telashe ju sjell njerëzve, apo sa shkakton probleme, le ta ngul nga një gosht. Ditën e parë, djali nguli 37 goshta. Ditën e dytë, u nervozu pak pi vetes dhe tha, ko mu bo maj miri, nguli 20 goshta. Dhe kështu me radhë, erë derin për fundim dhe mo nuk nguli as një gosht ditën e fundit. Dhe shkoj tek babai i tij dhe e tregoi dërasën dhe tha, "Kto është? Ky është rezultati që nuk do të thot nuk kam ngul gozhd më." Tha, "Atëherë largoj gozhdat." Kur i largoj gozhdat, mbetën vrimat aty. Dhe babai tha, "Kto vrimat janë tash telashe." Pse? Se këto vrimat janë ato që ja ke shkaktuar telashet njerëzve, që ke thyr zemra, që ke thyr shpirtna. Pra thjesht në sajt nervozës tënde, ti ke bë dëm në shoqni. Ti ke bë dëm në shoqnin tënde, në rrethin tënd, familjen tënde, në bashortën tënde, në evlatët e tu. Ke shkaktuar dëm. Andaj janë të pariparueshme këto. Por prapë se prapë duhet të mundohesh dhe të arrisjellësh veten, sidomos ju djemtë të ri, mos e mirni veten me nervoz më njëherë, mu nervozu dhe me marr vendime të shpejta dhe me dal tani me i ra pishman për ato që i ka bën. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar duke na thonë se nervoza vjen nga shejtoni, e shejtoni është nga zjarri. E zjarrin thot nuk e shuan asgjë përveç ujit. Andaj thot, kur të nervozoheni,
mirë një abdes. Kur të nervozoheni, mirë një abdes. Ilaçi më i mirë për me ulë nervozën është abdesi. Kështu ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra thjesht, duke ditur se nervoza po vjen prej shejtonit, dhe shejtoni është nga zjarri i krijuar, dhe zjarri me çka shuhet, me ujë, andaj edhe abdesi e shuh nervozën e njeriu, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Një burrë erdhi te pejgamberi alaihi salam dhe i tha: "Mëshilloj ja Resulullah, tha mos u nervozo." Sërish tha: "Mëshilloj ja Resulullah, tha mos u nervozo." Për shtreti herë prap ky tha: "Ja Resulullah, mëshilloj, tha mos u nervozo." Pse? Për arsye se pejgamberi alaihi salam e ka ditë se nervoza është burimi të këshijave. Nervoza është burimi të lasheve. Nervoza është burimi i problemeve shëndetësore të tua dhe burimi i problemeve familjare të tua. Kur ti bëhesh nervoz së pari, njëherë dëmton shëndetin tënd, pastaj dëmton familjen tënde, pastaj shoqërinë, rrethin e kështu me radh. Pejgamberi alayhis salam ju ka rënë sakit këtyre gjonave. I ka parapri gjonave dhe ju ka thonë, "Ka dalni për mos me ardh deri në çdregjen, çgjendje, duhet me marr masa dhe masat janë këto. Mos u nervozoni." E të nderuar, duhet kemi kujdes nga nervoza, duhet jemi të matur, e maturia nuk mësohet por ushtrohet, siç ka thon pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, maturia mësohet duke ushtruar e dituria duke lexuar apo duke mësuar. Pra i matur nuk bëhesh duke mësuar, po i matur bëhesh duke ushtruar, duke e kalit veten pak, me thon ka dalë se bëhet ky problem, zgjidhet ky problem. Zgjidhet ky problem, mos më shkaktuaj probleme mbi probleme mbi probleme mbi probleme. Tani ato bëhen si një lëmsh i shturur që nuk i bën fije më kërkush hiç dhe tani vjen deri te problemi më i madh. Andaj nga kjo që u tha mund të konkludojmë se një ndër arsyet shumë të forta apo mund të themi kryesore të mos lumturisë së besimtarit musliman është nervoza, është inati. Nëse besimtari don me qenë i lumtur, spari duhet të punoj dhe duhet ta menaxhoj në përpikëri nervozën apo inatin që e ka. E lutim Zotin Xheleshanu, inshallah të jemi nga ata të cilët i menaxhojm situatat tona, i menaxhojm nervozën tonë. E menaxhojm çdo problem të cilën pa duke qenë i vogël e humbim kret, e duke qenë i madh e zvoglojm pak e jo me i zmadhu gjonat e me ardh deri te të mundësia e pandrejqjes mo. Kjo ishte për sot, ndërsa në hytben e radhës do të flasim mbi vlerën e baturisë dhe butësisë në përfitimin e lumturisë. Pra, sa duhet me qenë i butë dhe i matur për me arrit lumturinë që e kërkon besimtari musliman. Lusim Allahut në e falë gjunaat tona, lusim Allahut në ndriçon zemra tona, lusim Allahut në e fisnikrej shpirtën atë tonë, o Allah ndihmoj muslimanve kuda që janë, ndihmoj të varfrit tanë, shëroj të smurët tanë dhe mëshiroj të vdekurit tanë, e kulu kauli hedhe, stakfirullah, li, wa lakum, wa ahiru davana, wa nilhamdulillahi, rabbil alemin.